Përshëndetje të nderuar miq të emisionit Top 5 Personazh. Do të jemi edhe sot me një personazh ku do të zhvillojmë një bisedë të bukur, por sigurisht nuk do të mungon edhe Top 5-shi, ku do të keni mundësi ju të argëtoni pjesa ku është më e bukur e juaja, ku keni mundësi të ndëgjoni apo të zbulojmë shihen muzikore të mysafirit sot. Sot do të jetë bashkë me ne Blerta Zeqiri, përgjithëse e shkallës së tretë apo magjistraturës pranë Institutit të Trashëgimisë Shpirtërore dhe Kulturore të Shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pikërisht e përqendruar në Shkup. Blerta, faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit tonë. Sigurisht në të shumtën e emisioneve ke qenë, e ke prezentuar këtë pjesë, por këtu do të ndalim pak edhe në pjesën dhe apo në jetën tënde, rrugtimin tënd apo karrierën tënde. Faleminderit edhe një. Faleminderit shumë edhe një herë për ftesën e juaj që më ftova të jem pjesë e këtij emisioni, pak a shumë të veçantë nga emisionet e tjera dhe vërtet ju përgëzoj shumë edhe për punën e juaj që e bëni pikërisht në realizimin e këtij emisioni. Faleminderit shumë. Blerta, të njohin shumë, sigurisht që të ka bë puna që të lidhesh me shumë njerëz të cilët vinë dhe kërkojnë gjëra të bukura të themi në institutin tuaj, por ku punoni aty, por sigurisht do të kisha dashje për shikuesit të njihemi më tepër një biografi të shkurtër. Po, patjetër. Unë jam Blerta Zeqiri, domethënë jam e lindur, e rritur dhe e shkolluar në Shkup. Vi nga një familje kosovare të cilët kanë emigruar këtu në Shkup qysh vitet më herët. Domethënë fillesat e mia në fakt kam fillu, do filloj për shkollës mesme, ku aty kam mbaruar shkollën e mesme të mjekësisë në Dr. Pançe Karagjozov këtu në Shkup, ku prej ati studimi tim 4 vjeçar atje, tani kalova në juridik, domethënë tani jam juriste, sepse kam mbaruar studimet juridike në Universitetin e Evropës Juglindore këtu në Shkup. Dhe pas përfundimit të universitetit kam vijuar edhe studimet postdiplomike, domethënë në magjistraturë, në universitetin apo në fakultetin juridik këtu në Shkup, që është në kuadër të Universitetit Shën Kirilli dhe Metodhi, në drejtimin e drejtës së pronësisë intelektuale, ku këtu kemi pasur një program studimor i cili ka qenë në bashkëpunim gjithashtu edhe me Universitetin e Strasburgut. Pak a shumë kjo është një farë lloj udhëtimi i jetës time në këtë profesion, është një profesion pak a shumë i përzier për shkak se prej shkollës mesme si një motër medicinale ku desha të them. Po, dhe prej aty pastaj gjithë më pyesin si përfundova si një juriste, por shihet, është i dëshira e prindëve, domethënë që në fakt fillesat e mia që u regjistrova në mjeksi kanë qenë pikërisht arsyeja e prindërve. Prindëri, si çdo prind, dëshiron që fëmia i tij të bëhet në të ardhmen një doktor i suksesshëm. Mirë po, ja që gjatë atij rrugtimi 4 vjeçar në mjeksi unë edhe vetë pash veten, u mundova, mirë po pastaj pash veten se nuk mund të gjindesha në atë drejtim, edhe pa marrë parasysh edhe kam qenë një ndër studentët, domethënë të shkëlqyeshme në atë periudhë në shkollën e mesme të mjekësisë, por prapë në fund veten mendoja se do e gjej në pjesën e juridikut. Kështu që prandaj edhe mora vendimin që të kaloj nga mjekësia në juridik, gjë që nuk kam gabuar dhe gjë që besoj që në të ardhmen edhe do arrijë atë qëllimin tim për të cilën në fakt kam menduar qysh kur kam qenë e vogël. Ashtu pak a shumë apetitet e gjithëve i ke plotsu në fund edhe vetvetes. Na trego pastaj si erdhi si të kapi ajo fortuna e punësimit dhe kështu që sot aty ku je dhe bën një punë shumë të mirë dhe të përgjithshme. Po, ishte thjesht një rastësi, ishte thjesht një fat, me të cilën në fakt u punësova pikërisht në Institutin e Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve. Unë mbasi mbarova magjistraturën, edhe pse kisha domethënë plane të tjera, për arsye se unë kam mbaruar magjistraturën në një program studimor i cili nuk është shumë i avancuar dhe i zhvilluar këtu në Republikën e Maqedonisë në vendet tona, por edhe në rajon. Është një drejtë, në fakt është pjesë së drejtës civile, është një drejtë e pronësisë intelektuale në të cilën këtu ndoshta nuk është edhe atë shumë, nuk kemi një kuadër cilësor në fakt për atë pjesë dhe unë thjesht mendova që të fokusohem më shumë në atë drejtim, mirë po ja që të është jeta të vendos thjesht rrugë tjera, të shonë rrugë tjera dhe ishte thjesht në një moment kur unë e mora një farë lloj
le të themi konkursi e pranova dhe aplikova në atë konkurs, deshi fati u pranova në Institutin e Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve, në cilësinë e asaj sikur domethënë përgjegjëse për shkallën e dytë dhe shkallën e tretë të studimeve postdiplomike. Mbas kësaj, natyrisht në bashkëpunim edhe me drejtorin tonë Skender Hasani, nisëm pak a shumë që të bëjmë edhe hapa drejt zhvillimit të karrierës time. Në këtë rast unë isha edhe pjesëtare apo alumni, domethënë të një programi studimor për studimin e Holokaustit, i cili ka qenë domethënë i organizuar pikërisht nga State Departamenti Amerikan, ku aty kemi pasur në fakt një farë lloj trajnimi se si duhet ne ta trajnojmë apo të trajtojmë Holokaustin si një histori e cila ka prekur mbar njerëzimin, jo vetëm ata të cilët kanë qenë të përfshirë në atë luftë, dhe se si ne si shoqëri duhet të ballafaqohemi dhe në të ardhmen të mos ndodhin tragjedia të tilla, të cilat lejnë normalisht pasojë edhe në të ardhmen për shumë vite tjera. Kështu që kjo ka qenë pak a shumë një udhëtim i shkurtër tani për tani, sepse unë në institutin jam gati se tash i bëjnë ndoshta 12 muaj që jam e punësuar aty, dhe besoj se në të ardhmen do kemi gjithashtu edhe bashkëpunime dhe mundësi tjera për të avancuar në aspektin e karrierës. Sigurisht. Për momentin ajo që na intereson është kjo pjesa e shkallës së tretë, dhe sigurisht ato të cilët dëshirojnë dhe janë në plan që të jenë pjesë e thotë asaj godine akademike që të vazhdojnë në Institutin e Trashëgimisë Kulturore. Në tregon pak si rrjedh kjo nga shkalla e dytë në shkallën e tretë, dhe cilët janë përgatitjet tash, dhe a është i gatshëm instituti për ta filluar dhe të jenë të kënaqur ato studentë, dhe sigurisht që t'ju përfolin për të mirë. Natyrisht unë do doja pak të kthehesha pak në fillesat e qysh në fillim fakt se Instituti i Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve është instituti i vetëm, në fakt është një akademi e vetme, e cila është të formuar si një subjekt i veçantë i cili mirët pikërisht me studimin e trashëgimisë kulturore dhe shpirtërore të shqiptarëve, por është gjithashtu edhe një subjekt i vetëm i autorizuar për mbrojtjen e asaj kulture. Dhe si pasojë e krejt kësaj, domethënë ne edhe gjatë hulumtimeve që i kemi bërë, kemi pasur në shoqërinë tonë thjesht mungojnë le të themi disa drejtime, mungojnë kuadra të ndryshme, domethënë në aspektin e shkencave shoqërore, dhe si pasojë e kësaj ne qysh para 5 viteve kemi qenë të akredituar që të hapim studime postdiplomike brenda akademisë apo brenda institutit tonë. Këto i kemi hapur këto 2 drejtime me qëllim që të bëhet avancimi apo le të them shkollimi, domethënë i brezave apo gjeneratave të reja në këto 2 drejtime, me anë të së cilës ne këto janë drejtime interdisiplinare, domethënë vetë ngërthejnë shumë disiplina dhe mund të prodhojnë domethënë profesionistë të lëmive të ndryshme për të cilat ne për momentin kemi një deficit si në shoqëri ashtu edhe në departamentet tona të cilat operojnë brenda institutit. Shumica e dinë se instituti jonë domethënë numëron diku 10 departamente, me anë të së cilës ne kemi për momentin kuadro të cilët janë profesional pikërisht të cilët punojnë në ato departamente, mirë pas njerë nuk është e mjaftueshëm. Ne kemi nevojë për kuadro të reja, të cilat do të jenë të specializuar dhe të mund të na bashkangjitë dhe të jenë pjesë e stafit tonë, pse jo. Kështu që duke pas parasysh se kemi edhe pikërisht këtë mungesën e këtyre kuadrove në shoqërinë tonë, ne i kemi hapur edhe këto 2 le të themi drejtime interdisiplinare, si që është kulturologjia dhe histori me marrëdhënie ndërkombëtare. Këto 2 studime thjesht i ofrojnë studentëve, domethënë që të ngrisin më shumë atë vetëdinë e tyre sa i përket rëndësisë së kulturës një kombi. Domethënë këtu gjithë bëhet fjalë dhe përfshihet për kombin shqiptar, domethënë i cili është në kuadër të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Fatkeqësisht ne më herët nuk i kemi hasur këto 2 drejtime në universitetet tjera shqiptare,
shqiptare, qoftë ato publike apo qoftë ato private, mungon një farë lloj drejtimi i tillë veçanërisht në studimet postdiplomike dhe prandaj na erdhi kjo si ide se në fakt si një farë lloj strategjie në këtë rast që të rrisim vetëditë e shoqërisë tonë për rëndësinë e këtyre dy drejtimeve. Nga këto dy drejtime ne mund të kemi ndoshta antropolog të ndryshëm, arkeolog të ndryshëm, diplomat të ndryshëm, analist politik të ndryshëm, gjë që pak a shumë do na ndihmojë shumë kjo edhe në rritjen apo në avancimin intelektual të vetë shoqërisë shqiptare në Shkup edhe në Maqedoni. Sa instituti prezanton këto gjëra në për universitetet, tashmë kemi universitetet shqiptare, Universiteti i Tetovës, por edhe Universiteti Nën Tereza. Sa prezentohen këto që të themi të jenë të njoftuar për gjitha këto gjëra që i ofron pak a shumë me këtë që prezentohet ju, përveç që ndjeva krenar, është edhe diçka e bukur që po ndodh në institutin tuaj? Është në fakt një pjesë këtu tepër e rëndësishme sepse po, instituti jon ka bashkëpunim edhe me universitetet tjera, domethënë shqiptare që janë vendase, por unë do doja të theksoj se instituti jon ka edhe bashkëpunim edhe me universitetet, të cilat janë përqendruar në Prishtinë dhe në Tiranë. Domethënë ne kemi një bashkëpunim, domethënë të gjithë universitetet bashkëshqiptare apo kombëtare, sa i përket pikërisht këtyre, sa i përket veprimtarive tona, por edhe duke përfshirë këtu edhe studimeve postdiplomike. Atë që duhet të them është se ndoshta ndonjëherë do pyesim pse studentët duhet të regjistrohen pikërisht në këtë institut, është arsyeja se instituti jonë gëzon një bashkëpunim, domethënë përveç me këto universitete, gjithashtu ka një bashkëpunim edhe me universitete tjera ndërkombëtare, qoftë ato në Amerikë, qoftë ato në Evropë. Kemi gjithashtu bashkëpunim edhe me institutet shkencore të ndryshme ndërkombëtare, si edhe me muzejet ndërkombëtare. E tashti kjo që ju ofron unë instituti studentëve të tyre është pikërisht një farë lloj linku me studentit dhe domethënë atyre muzejeve apo atyre universiteteve që të mund domethënë pikërisht studentët të ketë qasje në ato dokumente apo në ato burime, të cilat ndoshta ati do i ndihmojnë që të përgatitë ndonjë temë të magjistraturës apo thjesht të kenë ndonjë avancim pikërisht në karrierën në drejtimin që na e ka marrë. Ne kemi menduar këtë së bashku edhe me drejtorin ton, por gjithashtu edhe me stafin të profesorëve të cilët ne kemi në institut, se ne kemi një kuadër mjaft të profesionalizuar në këtë aspekt, të cilët janë edhe tashti për momentin edhe profesor të cilët japim apo ligjerojnë edhe në universitetet këtu që janë qoftë ato private apo shtetërore. Ata janë pikërisht profesora të cilët kanë një bagazh të tyre. Domethënë instituti thjesht ka investuar në këta profesorë, kanë pasur rastin kur ata kanë udhëtuar pikërisht në udhëtime shkencore, janë trajnuar nga persona profesional ndërkombëtar të cilët mirën pikërisht me këto dy çështje dhe tani domethënë kemi thjesht një kuadër ashtu të profesionalizuar, ashtu siç duhet që të mund të edukoj pikërisht një gjeneratë të studentëve të cilët do vinë. Gjithashtu unë doja ta theksoja se ne do kemi edhe mundësinë që studentët në fakt t'ju japim mundësinë që të kenë ligjërata pikërisht nga diplomat të ndryshëm, nga analistë të ndryshëm ndërkombëtar, ku ajo ndoshta pak a shumë edhe do ju ndihmon që ta shohin këtë pjesë në një realitet pak më ndryshe apo një perspektivë pak më ndryshe. Sigurisht. Por të gjithë kjo interesimi sa është, Blerta, sa është interesimi tek studentët? Interesimi ka interesim për studentët që të regjistrohen këto dy drejtime në institutin ton, por asnjë nuk është mjaftueshëm. Domethënë ne thjesht kërkojmë pikërisht që numri domethënë i të rinjve të cilët dëshirojnë që të regjistrohen në këto studimet postdiplomike në institut natyrisht të rritet dhe për momentin kemi interesim, por siç thashë më herët është diçka e cila asnjëherë nuk është mjaftueshme, gjithmonë domethënë kemi nevojë për studentë të ri, të cilët kanë interes në avancimin e karrierës së tyre. Ashtu. Këto të cilët ne i cekëm edhe këto deg të themi të reja, e ceket se ka kuadër të mjaftueshëm. Në çdo mend se edhe literatura edhe gjitha janë të rezervuara apo janë të siguruara në institut, mund që mos të kenë der të paktën për se kur do të furnizohen me literaturë, me gjitha ato, se janë të nevojshme për studentët.
Studentët tonë kanë literaturën e nevojshme të siguruar, dhe më thënë e kemi një bibliotekë tonën e cila është në përbrenda institutit tonë dhe ka dhe më thënë të gjitha librat të cilët janë të nevojshme për ato drejtime, por natyrisht ne kemi edhe bashkëpunim me Bibliotekën e Universitetit të Evropës Juglindore, por gjithashtu edhe me Bibliotekën Shtetërore këtu në Shkup, ku në rast se nuk mund të gjenden disa materiale në bibliotekën tonë, ata do mund të kenë atë qasje shumë të lehtë, domethënë edhe tek biblioteka tjera. Kështu që sa i përket kushteve, ne i ofrojmë të gjitha kushtet për të mund domethënë të fillojmë pikërisht këtë studimi postdiplomik. Jemi edhe të përgatitur në atë aspekt, ne për momentin kemi edhe disa amfiteatre, domethënë edhe salla me të cilën mund të zhvillohen ligjërata dhe fatmirësisht kemi edhe një aparatur kogja të sofistikume, domethënë teknologjike, kemi kogja të sofistikume në institutin ton, gjë që do e lehtëson edhe më shumë domethënë këtë pjesën e ligjëratave. Ato që duhet të theksoj që është shumë e rëndësishme, sepse studimet postdiplomike tani për studentët tanë do fillojnë me prezencë fizike. Domethënë këtë ta kemi parasysh se gjatë ligjëratave duhet të jenë prezente. Sigurisht. Kemi çka të flasim ende, do të flasim edhe në pjesën e ditë, por ajo e cila është më e bukur dhe ne bëjmë një pauzë, por shikuesit kënaqen. Unë do të kisha dashur një top 5 apo 5 këngë, të cilat do t'i ndëgjojmë bashkë dhe do të bëjmë këtë shkëputje, duke mos e bërë monotone bisedën, për të jetë e bukur, t'ia vendojmë kurorën, top 500. 5 këngë, sigurisht ka qenë e vështirë, 5 këngë nga gjithë ato që i kemi ne, të thëmë, repertuar të këngëve shqipe, por edhe këngëve të huaja, por ja që 5 këngë duhet patjetër që t'i zgjedh. Ndoshta kjo është pjesa më e preferuar e imja e emisionit tënd, këto 5 këngë, sepse vërtet kjo është pikërisht ajo që bën pak a shumë më të veçantë këtë emisionin tuaj, edhe ndoshta është pak a shumë edhe karakteristike, sepse i karakterizon pikërisht ata mysafirët e juaj që vinë këtu, se çfarë karakteri ndoshta i përkasin. Muzika është një gjë cilën unë e dua shumë. Domethënë çfarëdo lloj disponimi që jam, apo kudo që jam, veçanërisht edhe në punë, më thonë jam gjithmonë duke ndëgjuar muzikë. Të gjithë më pyesin Blerta cilit zhandër i takon. Unë i takoj të gjitha zhandreve. Vetëm e bukur në tjetë. Po, vetëm tjetë e bukur, vetëm atë të jetë ajo të cilën unë do e ndjej vetën dhe do e gjej vetën aty. E tash sa i përket përgjigjeve të këngëve, po fakt është, e vërtet ishte shumë vështirë të bëja përgjigjen e 5 këngëve, duke pas parasysh se kemi muzika të bukura, të shumta, kemi këngëtar, qoftë ndërkombëtar, qoftë ato shqiptar. Mirë po, ja që unë dështa do filloja me një këngë paka shumë interesante që do e përmendja, ndoshta nuk është karakteristike e moshës time apo gjeneratës time, sepse unë i takoj gjeneratës 95-ës, mirë po kjo këngë është e bërë qysh në vitin 1959, nëse nuk gaboj. Domethënë është e një kompozitorit, është e një këngëtarit amerikan kogja të famshëm, Carol, domethënë e ka emri, titullohet në fakt kënga apo teksti. Është domethënë të një këngë autori i cili ka qenë domethënë ka bërë hite të shumta qysh në atë kohë dhe ka pas një shitje milionshë domethënë të projekteve të tjera dhe muzikave të tjera, është pikërisht Neil Sedaka, e cili e ka bërë në fakt këngën e tij, në fakt këtë këngë e ka shkruajt ai, Carol, i cili tani sot a ditë ndëgjohet. Domethënë është një hit ndërkombëtar që sot a ditë ndoshta edhe gjeneratat e reja e kanë të njohshme dhe kur lëshohet pikërisht e ndjejmë pikërisht atë mesazhin të cilën e jep pikërisht kjo këngë. Kështu ndoshta do fillojmë pikërisht me këtë këngë. Si njëra prej 5 këngëve të mia të preferuara. Kënga e dytë për të cilën e kam zgjedhur në këtë repertuar, domethënë është pikërisht një këngë angleze, është e një grupit En Vogue, i cili është i përket viteve 90-ta. Ky grup është pak a shumë i ngjashëm me atë Spice Girls. Është një grup të cilën ne gjenerata ime kemi ndëgjuar kogja shumë në atë kohë, dhe pse kemi qenë kogja të reja. Në fakt, kënga titullohet Don't Let Go. Ndoshta edhe kjo do ishte përgjigja e dytë e këngëve të mia të preferuara. Kënga e tretë është një baladë të cilën unë e dua shumë. Është një baladë e imja të cilën, në fakt është një baladë e preferuare e imja. Është këngëtari tonë të mirënjohur Alban Skenderaj,
që gjithë dim se është paka shumë edhe i preferuari i femrave shqiptare. Ai i cili do më thonë është edhe tekstshkruesi i këngëve të tija në shumicën e rasteve, jo, po në gjitha rastet, dhe është një tekstshkruesi i llojit të veçantë të tij. E ka baladën Vetëm ty. Është një baladë e cila për së kur e kam dëgjuar më ka ngjall një emocion të veçantë ku sot atë ditë kur e ndëgjoj, në çfarëdo lloj disponime që t'jem apo kudo që t'jem, ma ngjall pikërisht po atë njëjtën ndjenjë dhe atë njëjtën nostalgji. Kështu që kjo është balada ime e preferuar e ime e gjitha kohërave dhe besoj që asnjëherë nuk do ndryshon. Kënga ime e preferuar e katërt është e një këngëtares tonë shumë të një këngëtare e jashtëzakonshme, një këngëtare e veçantë, të kisha thënë unë, edhe pse e veçova pikërisht atë, sepse ne si shqiptarë tani e dim se kemi shumë këngëtarë të suksesshëm, qoftë në Tiranë, në Prishtinë apo këtu te ne në Shkup, por ja që tunën do e veçoja si një ndër këngëtarët e mia të preferuara. Atë e them sepse ajo ka qenë pikërisht shkupjanja e cila sot atë ditë prej kohës, do më thonë, kur kanë fillu, do më thonë, të këndojnë, të merret me muzikë, e ka përballu paka shumë këtë tregun e showbizit, i cili dita ditës është bërë me një konkurrencë jashtëzakonshme. Mu ma vjen shumë keq sepse shkupjanët kanë qenë ata të parët, të cilët janë marrë me artë, janë marrë me muzikë, janë marrë me aktrim. Dhe më thonë, mirë po tani me kalimin e kohës nuk e di ku t'ja lëfajnë, tash t'ja lëfajnë të aspektit politik i cili nuk mirët sa duhet me këtë pjesë të kulturës. Edhe ne ndoshta jemi fajtor Blerta që e shoqëria jonë që nuk ju dham shumë për kraje dhe të themi unë çdo herë flas për Kosovën që ishte në vitet e 99-2000 ishte në një situatë shumë të keqe, të palakmueshme, po ja që mrini aq shumë sa që ndoshta neve na e kaloi. Për momentin në Kosova është ajo që zotron definitivisht këtë skenën e showbizit, por jo vetëm këto, më thënë edhe në në sferën e aktrimit, gjithashtu Kosova është kogja përpara, më thënë nga ne. E kjo ndoshta paka shumë më bën të mërzitem, sepse Shkupi qysh merret ju edhe përmendet atëherë kur Kosova, më thënë, ka qenë në një situatë ndoshta jo dhe shumë të mirë. Atëherë këtu gjithçka, si aktor, si muzikant, si make-up artist, gjithë kanë qenë të parët nga Shkupi. Tani nuk e di se çfarë ndodhi, por ja që tuna mu më mbetet personi preferuar me atë karakterin e saj, me atë profesionalizmin e saj të cilën e ka, një person i cili ka thyr të gjitha barierat dhe thjesht e ka mbijetu tregut. Dhe tani për tani është njëra prej këngëtarëve më të preferuara jo vetëm në Shkup, por edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri. Kështu që tuna shpërtheu kohën e fundit me atë albumin e saj Fortuna, ku nuk ka këngë të cilën njeriu nuk e gjen veten ato këngët e saja. Unë kisha shumë vështirë të përzihem njërin prej atyre këngëve, se të gjitha i duan, më thënë gjitha i ka këngët në të cilën unë e gjej veten shumë mirë në ato këngë, po ja që unë do e përgjigja njërin kur thotë krejt mu kam përzi. Është pikërisht edhe stili saj i muzikës. Jo, atis gjitha të mira. Gjitha i kanë të mira, po ja që unë e veçoja njërën prej tyre. Pa tjetër një. Ndështë tash si këngëtar apo kënga ime preferuar top 5 është një këngë e cila titullohet Dudie. Është këngëtarit tonë legjendar Armend Rexhepagiçi. Të gjithë e dim se Armendi është njëri prej legjendave të muzikës shqiptare, veçanërisht kësaj periudhës tani, domethënë ku periudhës së re. Armendi ka një bagazh shumë të madh të teksteve të tij. E lidhet katrën me të pestën. E lidhet katrën me të pestën, definitivisht, po. Jënë tekstet e Armendit. Po, jënë pikërisht tekstet e Armendit të cilët edhe i këndojnë të tjerët, sepse Armendi është shumica në rasteve autori gjitha teksteve të këngëtarëve të cilët tani janë bërë hite, por njëkohësisht është normalisht edhe autori i teksteve të tija dhe çdo këngë e tij ka qenë hit. Edhe këtu e pata problem se cilën prej këtyre këngëve ta zgjedh nga Armend Rexhepagiçi, po ja që kjo Dudie është një këngë pak shumë ritmike, është një këngë shumë ashtu e ëmbël, e cila të cilën unë për vete kam një ndër preferuar nga këngët nga repertoari apo nga albumet e Armend Rexhepagiçit. Sigurisht. Kjo do jetë edhe kënga ime e fundit top 5. E ndëgjojmë edhe këngën e fundit. Blerta bëni një përzgjedhje të bukur të këngëve, beson që janë këngë edhe të preferuarat mijat, si kur ta kështë bë përzgjedhjen këtu, nuk do të ishim dakorduar, po ja që top 5 i bukur.
mbas gjithë kësaj bukurie, mbas gjithë kësaj pjese të bukur, do të rikthehemi edhe pak të flasim për ata të temë që e kemi sot dhe ta kompletojmë për shkak se ka shikues që na shikojnë dhe janë të mendimit që të jenë pjesë e studimeve në pikërisht në institutin tuaj. Në tregon se cila do të jetë ajo pjesa e bukur ku ju mundoheni tash ta kompletoni edhe më tepër, ta zhvilloni këtë pjesë të shkallës së tretë apo edhe në të ardhmen të presim diçka më tepër. Cili është ai vizioni që ju si ekip në institut e bëni për të mirën e studentëve dhe për të gjithë ata të cilët planifikojnë të jenë pjesë e studimeve në institutin tuaj? Patjetër, kjo se studentët që duan të jenë pjesë e studimeve tona njëkohësisht doja që ta përmendja se edhe këta studentë duke qenë edhe pjesë e studimeve postdiplomike të institutit, asnjëherë nuk i dihet fati se mund të jenë edhe pjesë të vetë institutit, si punonjës apo qoftë edhe si bashkëpunëtor të jashtëm. Këtë mundësia e jep pikërisht instituti studentëve të tyre të cilët e kanë dhe mbarojnë domethënë magjistraturën në institutin tonë. Tashti instituti ka plane të shumta, të cilat do duhet t'i realizon. Realisht ne tashti planifikojmë që të hapim edhe disa departamente të tjera brenda institutit tonë, me qëllim që të kompletohet shumë mirë kjo pjesa e departamenteve dhe funksioni i tyre, si dhe natyrisht ne do planifikojmë që të kemi edhe një kuadër të ri, i cili do, unë thash, ne kemi një kuadër të mirë brenda institutit, mirë, por kjo asnjëherë nuk është e mjaftueshëm. Ne do duhet domethënë që të kemi edhe një kuadër të ri, i cili do na bashkangjitet pikërisht në ekipin tonë të punës së institutit, ndërsa dhe si një plan të cilën do duhet të realizojmë për momentin është edhe hapja e ciklit të tretë të studimeve, do të thënë të doktoraturës. Pengesa nuk kemi në këtë aspekt, mirë po është thjesht çështja e momentit se kur do bëhet domethënë akreditimi për këtë ciklin e tretë të doktoraturës dhe në këtë rast po të njëjtët studentë që do e mbarojnë domethënë pikërisht këtë studimet e tyre të magjistraturës do mund të vazhdojnë në doktoraturë të regjistrohen tek instituti jonë dhe në fund të përfundojnë si doktor shkencë të drejtimeve të ndryshme të cilët do i ofron instituti jonë dhe natyrisht të ecë përpara në karrierën e tij si profesor apo si një hulumtues shkencor. Ashtu. Përveç asaj që të gjitha gati sa e shofi ofrojnë të gjitha gjërat për të cilët vetëm ju mbetet studentëve që të vinë dhe të mësojnë dhe të jenë pjesë e ekipit tuaj. Blerta, cila do të jetë ajo pjesa ku do të krenoheni ju si institut, ndoshta diçka të veçantë nga pjesa e punës që e bëni atje? Nga pjesa e punës cilën e bëjmë ne si institut, ne jemi krenar kogja shumë në atë aspekt, për arsye se instituti jonë, domethënë si instituti vetëm i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, bën një punë të palodhshme. Ndoshta dhe ju si televizion keni qenë edhe të pranishëm në ato zhvillimet tona në organizimin e eventeve të ndryshme, në organizimin e hulumtimeve të ndryshme, promovimeve të librave. Gjithashtu ne organizojmë edhe udhëtime hulumtuese, domethënë pikërisht të profesorëve të tanë jashtë shtetit dhe në fakt kjo gjithë këtë punë, gjithë këtë punë e bëjmë pikërisht me një vullnet të madh për arsye se fakt kjo është ajo që i nevojitet popullit shqiptar, domethënë neve popullit shqiptar të Republikës së Maqedonisë së Veriut, natyrisht me bashkëpunim edhe me arkitektin e gjitha këtyre projekteve siç është drejtori jon Skender Hasani, dhe natyrisht ne nuk do ndalemi këtu. Atë me të cilën ne krenohemi shumë dhe në fakt ne kemi një fakt pse ne krenohemi është pikërisht se për gjitha këto aktivitetet tona State Departamenti Amerikan për 2 vite radhazi na ka publikuar pikërisht në letenat llogarin vjetore të tyre si një ndër institutet më të suksesshëm në Maqedoni për punën e tyre, gjë që nuk e hasim në institute tjera. Dhe unë këtu dua ta theksoj dhe këtu dua ta përqendrom në rëndësinë e këtij instituti, sepse shoqëria duhet ta di rëndësinë e këtij instituti dhe gjitha subjekte tjera. Te ne gjithashtu mund të jemi edhe krenar pikërisht për studentët tanë të cilët pasi që do përfundojnë edhe studimet e magjistraturës në institutin ton, do shpresojmë fakt që në të ardhmen do mund të
bën, dhe më thonë pikërisht analistë të suksesshëm apo diplomatë të suksesshëm, thjesht të zënë vend të rëndësishëm në shoqërinë tonë. Dhe më thonë, kulturologjia si drejtim dhe historia dhe marrëdhënia ndërkombëtare janë dy drejtime të cilet hapin diapazonin edhe punësimeve. Dhe më thonë, këtu nuk je në këtë rast nuk je i kufizuar aty se ku mundesh të përqendrosh në të ardhmen për të përfunduar karrierën tënde. Në këtë rast ti këtu mund edhe të punësosh në shumë institute publike apo private apo dhe në organizata tjera qeveritare apo organizata jo qeveritare në kuadër të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kështu që kemi në fakt për çka dhe shumë të krenohemi dhe kemi edhe shumë ende për çka duhet të bëjmë që në të ardhmen domethënë të kemi rezultatet edhe shumë më të mira. Ashtu. Radhën tjetër me të gjitha plotësimet e këtyre vizioneve tuaja, më vjen mirë që në atë institut ka njerëz të cilët janë ambicios, njerëz të ri, njerëz të cilët mendojnë vetëm për punë, mendojnë që diçka të hecë para, kështu që unë të faleminderoj që ndave kohë, ti je pjesë e emisionit tonë, do të shifemi thash me të gjitha ato gjërat që i përmende të plotësuara, të realizuara dhe vetëm kështu, çdo herë krenar. Ju falenderoj shumë edhe juve, do të thënë se gjithmonë jeni aty kur kemi nevojë, do të thënë instituti jon, kështu që falenderoj shumë për punën e juve dhe falenderoj shumë që gjithmonë aftoni të jemi prezent në misionet e juaja. Faleminderit shumë. Të nderuar miq, këto ishin minutat të cilat i rezervuam për ju. Do të shihemi javën tjetër me një të ftuar tjetër. Mirupafshim deri atëherë.